Dritan, nuk e bëra përshkrimin sepse dua ta dëgjojnë nga ty çfarë është kjo. Ndërkohë regjia mbaje në le të themi të ekspozuar këtë shpërthimin. Po të falenderoj. Po Dritan. Kjo është një lloj rakete, quhet raketë me fjalë emërtimi i saj është RS-26 Rubezh. Hynte raketat balistike me rrezet të ndërmjet me veprimi. Normalisht është një raketë balistike që është midis raketës balistike ndërkontinentale dhe raketës dhe raketave tjera me rrezme të gjatë veprimi. Pra kjo është me rrezet të ndërmjet me veprimi, llogaritet si raketë balistike. Kjo e ka distancën 3000 deri 5000 km, shpejtësinë e ka 12300 km/h dhe ka është e pajisur me 6 koka, të cilat dhe këto koka pasi mbrin në atmosferë dhe pasi rifutet sërish në atmosferë, kokat shkëputen secila dhe secila mund të marrë drejtimin e një drejtim të përcaktuar sipas asaj që e kanë programuar ata që elçojnë, pra rusët. Pra, Dritan, se domethën dhe kështu një breshëri informacionesh të cilat duhet ti përtypim pak domethën. Është me shpejtësi. Shpejtësia e kësaj është 12300 km/h. Dhe ka hyrë raketat hipersonike. Distanca e kësaj, pra rrezja e veprimit, rrezja e distancës së saj është 3000 deri 5000 km. Pra 5000 km rreth e përqark? Po, 5000 km nga vendi ku lëshohet. Po. Pra do me thënë elshon nga Rusia. Është inter nga aty ku është lëshuar dje kjo, mund të mbrijë deri në Alaska, në anën tjetër pra deri në Kanada. Mund të shkojë kjo lloj rakete deri në Kanada. Po. E qartë, e qartë. Ky çfarë ishte, do të thonë, cili është mesazhi që do të arrijë Moska përmes futjes në lojë të këtij arsenali kaput bombash? Po, u shkëput, nuk e dëgjova. Po, mund të më përsëri. Jo, cili është mesazhi, do të thonë, ka kaluar në nivel tjetër, le të themi, goditja ruse? Janë raketa interkontinentale? Kjo bombë, kjo raketë është përdorur për herë të parë, pra nuk është përdorur ndonjëherë në kushte lufte, gjithnjë është përdorur vetëm për çështje testimi. Hera e parë që kushtet përdoret në kushte lufte dhe është goditur një qendër industriale në Dnjepropetrovsk, nga pika nga ku është lëshuar raketa dhe objektivi kanë qenë diku me 2000 km larg njëra tjetrës. Pra ka përshkruar një distancë prej 2000 km-sh. Është një lloj rakete që thashë që vjen nga atmosfera dhe nuk ka asnjë mundësi për të mbrojtur kundër saj, pra nuk ka mbrojtje kundërajrore dhe sistem të mbrojtjes kundërajrore për të mbrojtur nga kjo. Të vetme dy vende të cilat kanë sisteme që mbrohen nga këtë lloj raketash, pra raketat balistike janë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusia, të vetme dy vende në botë që kanë këtë lloj sistemi të mbrojtjes kundërajrore. Po ky lloj sistemi nuk është sistem i transferueshëm. Pra nuk është si puna e raketave të tjera të mbrojtjes kundërajrore që mund ta transferosh mbrojtjen kundërajrore për ndaj këtyre. Dhe nuk hyn te mbrojtja kundërajrore, por quhet mbrojtje balistike. Pra mbrojtja ndaj këtyre. Ukraina nuk poseton gjë tillë, por edhe të gjitha vendet e tjera të NATO-s, përfshi këtu edhe Bashkimin Evropian, të gjithë nuk posedojnë një mbrojtje nga këtë lloj rakete. Dhe për këtë arsye kjo është përdorur dje nga Rusia për t'i treguar NATO-s në përgjithësi dhe Evropës që shiko, unë mund godas me kapacitetet të cilat ju nuk keni mundësi të mbrojeni për saj. Imagjino me shpejtësinë që ka kjo raketë, nga vendi ku lëshohet nga Rusia deri në Londër i duhet vetëm 15 minuta dhe do të mjaftonte vetëm një raketë e tillë për ta zgjësuar bazat më të mëdha ushtarake që ka Londra, ka 6 baza më të mëdha ushtarake, kjo raketë ka 6 koka dhe këto duke goditur këto baza. Është bërë si kundër përgjigje e veprimit që mori Shtetet Bashkuara të Amerikës për të pajisur Ukrainën me lejen për të përdorur në emër të Ukrainës raketa me rrezet gjatë veprimi. Pra, kemi atë që thonë se keni dëgjuar gjithë perëndimin tashmë po thonë që do shkojmë drejt përshkallëzimit për të vajtur në deshkallëzim. Derim tash ti çdo lloj përshkallëzimi që perëndimi ka marrë ndaj luftës në Ukrainë, pra çfarë do lloj armatimi që ka dhënë. Në fillim thoshte nuk do të japim tanke Abrams, pastaj edhe ata tanke Abrams, pastaj thoshte nuk do të japim raketa Atakams, pastaj edhe raketa Atakams. Pra çdo lloj përshkallëzimi Rusia ish kundër përgjigje në mënyrë politike. Është hera e parë në këto 3 vjet që Rusia i përgjigjet këtij përshkallëzimi në mënyrë ushtarake dhe përshkallëzimi i përgjigjet në një mënyrë më të lartë, pra në një shkallë më të lartë. Pasi arma që ka përdorur është shumë erë me fuqishme dhe nuk ka kapacitet e mbrojtje nga armë. Mesazhi është shumë i qartë në fakt. Po, a disponon Rusia rak bomba të tilla, le të themi? Po, aktualisht në arsenalin e saj, Rusia mund të ketë diku rreth 60 deri 80 raketa të tilla. Për arsye se ka pasur një traktat i cili quhet traktati për
ka qenë traktati i forcave nukleare me rrezet të ndërmjetme, veprimi. Dhe në ky traktat ndalonte përdorimin e këtyre raketave me rrezet ndërmjetme dhe veprimi, për këtë arsye se janë shumë të rrezikshme, pra nuk të jep kohë dhe mundësi që ti edhe të arrish të ruhesh prej kësaj, pra të shpëtosh në vendin që kjo bie. Por në 2017-ën Trumpi doli nga ky traktat. Sepse ka qenë traktat midis Rusisë dhe Bashkimit të Ri dhe Shtetet Bashkuara Amerikës. Po, Trumpi u tërhoq nga ky traktat në vitin 2017. Dhe prej vitit 2017 Rusia filloi prodhimin e këtyre raketave, por në atë kohë prodhonte, si më thën, 4-5 raketa në vit. Ndërsa prej prillit të këtij viti ka filluar prodhimin në seri dhe arrin të prodhojë 5 deri 6 raketa në muaj. Dhe llogaritet që sasia aktuale e tyre gjendje mund të shkojë 60 deri 80 copë. Do të mjaftoni vetëm 10 copë, 4-5 copë të tilla për të goditur, për të shkataruar gjithë Evropën, pra nuk është se do të duheshin shumë për këtë punë. Por bazat ushtarake në Europë, po themi. Absolutisht bëhet lla për bazat ushtarake. Do të kemi një parasysh që kur është lëshuar dje kjo raketë, Shtetet Bashkuara të Amerikës 30 minuta përpara lëshimit të raketës kanë njoftuar Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për arsye se kemi të bëjmë një raketë ndërkontinentale balistike, dhe në momentin që kjo rrëshohet, Shtetet Bashkuara të Amerikës nëpërmjet sistemeve satelitore të tyre arrin ta kapin lëshimin e kësaj rakete, dhe kur rrëshoi një raketë balistike, të krijohet ideja sikur Rusia do lëshoj bombë nukleare, sepse me këto raketa përdoren kryesisht për lëshimin e bombave bërthamore. Dhe për këtë arsye Rusia dje e ka njoftuar Shtetet Bashkuara të Amerikës 30 minuta përpara lëshimit që po lëshojmë një raketë balistike, por nuk është bërthamore. Pra është konvencionale, është me mbushje konvencionale në mënyrë që të mos e merrte Shtetet Bashkuara të Amerikës sigurisht e bombë bërthamore dhe në të njëjtën kohë Shtetet Bashkuara të Amerikës të lëshonin bombat e tyre, pra të mos shkonim në një konflikt bërthamor. Dhe dje Putini e ka bërë të qartë, ka dalë një deklaratë televizive duke thënë që në çdo kohë që do lëshojmë një raketë të tillë, neve do t'i njoftojmë edhe aleatët, edhe armiqt 20 minuta përpara që ta boshatisin bazën të cilën ne do ta godasim në mënyrë që të mos shkaktojmë dëme në njerëz, as civil dhe as ushtarak. Por thjesht për treguar që neve godasim për arsye se edhe pse i njoftojmë përpara, nuk kanë kapacitete për të mbrojtur nga kjo raketë. Pra kjo tregon një superioritet ushtarak karshi gjithë perëndimit në këtë luftë që po ndodh. Por çfarë do bëj tani se kjo puna që Biden i lejoi përdorimin e atakamsave u pasi, do më thonë, futje në një fazë të re të luftës, gjithashtu dhe Britania, po.